Përshëndetje me të klan Kosovës. Sot mbi vendin ton po mbajmë atë kryesisht i vranë, gjatë ditës do të ketë intervale kohore me diell dhe mundësi treshëve të shiut. Minimale për mëngjesin është me 12 gradë mbajtën Mitrovica, Prishtina, Gjilani e Ferizaj, ndërka që maksimalet e ditës do të fillojnë nga 18 gradë në Mitrovic, 20 gradë në Pej, maksimale do e shënoj Gjilani me 22 gradë Celsius. Vazhdojmë në Shqipëri, ku edhe atje sot kemi një mot me vranësira, intervale kohore me diell, po ashtu mundësi treshëve të shiut gjatë ditës do të ketë në Peshkopi, Kuks e Elbasan. Korça me 11 gradë Celsius e shënoj minimalen, ndërka temperaturat maksimale pritet të arrijnë në qytetin e Shkodrës, Elbasanit e Vlorës me 27 gradë Celsius. Edhe në gjithë rajonin, sot po mbaj një mot me vranësira, intervale kohore me diell, po ashtu reshe shiu gjatë ditës do të ketë në Bujanovc, Ulqin e Plav. Plava pikrisht e mbajti minimalen për mëngjesin e ershëm me 9 gradë Celsius, ndërka që Shkupi e Budva do arrin temperaturën maksimale me 26 gradë Celsius. Pjesa tjetër e kontinentit ton evropian, po mbaj një mot me vranësira, intervale kohore me diell, po ashtu reshe shiu gjatë ditës do të ketë në Bukuresht. Minimalen për sot e shënuan Moska, Stokholm e Londra me 6 gradë Celsius, ndërka temperaturat maksimale gjatë ditës pritet të arrijnë në Sevil me 30 gradë. Krejt në fund i kthehemi Prishtinës, ku ditët vijuese do t'i kemi me intervale kohore me diell, vranësira, po ashtu reshe shiu. Minimale do të zbresin ditën e diell në 9 gradë Celsius, ndërka ato maksimale do të arrijnë deri në 24 gradë. Ka të se përket parashikimit të motit nga unë ditë mbarë.